Policia e Lezhës ka dhënë pranga dy autorët të dyshuar të plagosjes me armë zjarri të 34-vjeçarit Martin Doda, ngjarje ndodhur në Shënkull me 5 shtator. Në pranga u vum Petrit Dheshi, 33 vjeç dhe Dritan Doj, 39 vjeç. Sipas policisë, 33 vjeçari Dheshi ishte arrestuar në datën 18 gusht të këtij viti, pasi gjatë kontrollit të ushtruar ju gjetën bimë të dyshuara narkotike cannabis sativa. Dhe në datë 22 gusht 2018, gjykata shkallës së parë Lezhë liroi atë duke i caktuar masën e sigurisë detyrim paraqitje. Këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin dyshohen si autor të vrasjes së mbetur në tentativë ndaj shtetasit Martin Dota, 33 vjeç banues në Tale, ndodhur në Shënkoll me datë 5 shtator, thuhet në njoftimin e policisë. Materialet procedurale në ngarkim të tyre i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Lezhë për veprat penale parashikuar nga nenet e kodit penal.